Përshëndetje, kjo recetë e petullave jam e sigurt që do të pëlqejë shumë. Janë të buta pambuk dhe nuk marrin fare vaj. Vazhdoj me përgatitjen. Në një enë do të hedh një gotë ujë, një lugë kafe sheqer dhe 7 gram maja bire. Do t'i përziej mirë të treja bashkë dhe më pas do t'i lej për 15 minuta të pushoj në mënyrë që të aktivizohet maja. Pas 15 minutash, maja është aktivizuar, siç edhe shihet në video, dhe do të vazhdojmë me përgatitjen e brumit. Do ta hedhim në një tas masën, më pas do të hedhim gjysmë gotë qumësht ngrohtë. Do të hedhim një vezë e gjysmë gotë kos. Do të përzijë mirë të gjithë përbërësit. Dhe më pas do të hedhim miellin. Miell kam hedhur rreth 5 gota, 650 deri në 700 gram. Do ta hedhim gradualisht duke e trazuar. Do të kemi parasysh që sa më mirë punohet brumi, aq më të mira dalin petullat. Hedhim kripën, një lugë çaj kripë. Vazhdojmë e punojmë brumin me duar. Brumi duhet të jetë një brum i butë, që dhe duhet në video. Pasi e kemi punuar mirë brumin, do të lem të pushoj kret 1-2 orë, derisa masa të jetë dëfëshuar. Në një tigan kam hedhur vaj për skuqje, e tula do të skuqim në temperaturë mesatare. Nëse brumi ju ngjit në përduar, mund të lyeni përduar me pak vaj, mënyrë që mos të ngjis.
Petulla tashmë janë gati konsumuar, siç edhe duket në video, kanë dalë të buta dhe nuk kanë pirë fare vaj. Nëse i provoni, ju bëftë mirë, dhe nëse video ju ka pëlqyer, mos harroni të bëni like, koment dhe ta ndani me miqtë tuaj. Faleminderit.